Un atje fola mjaft nduket për un kam knasin që sot i kemi në studio edhe dy bukuroshat. Arnesa Krasniqi, Kaltina Neziri. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Ti shkon me njerë të nesër me mas spektaklit e di kishë kështon o zët kena shumë emocione. Kështu që keni pas kohë me bërë shumë pak, keni përfundu edhe fotoshootingun me Fadilin. A jeni relax tash? Po, se jo. Relax jeni. Po, shumë qetë, shumë mirë. Emocionet s'po kanë të nalën me gjatë. Emocionet vazhdojnë. Unë kam fillu dhe me thonë atë natë spektaklin. Kam thonë, po presim këtë tajte, po presim natë tajte, po presim gjdo javë të uja që të formohet kabinetit qeveritar, po presim të bohen kompromise gjitha këto. Unë thash që a thu që dikush dhëtë me përzgjedhë diçka. Edhe thash ne kemi dy vajza që i përzgjedhim sonte në Miss Universe. Nëse nuk bëhet kur gjo në parlament, atëherë jemi të gatshëm që njërën të aqëm kryetare parlamentit, tjetërën kryeministët të shtetit. Cila jene për krye parlamentare me konë? Une. Edhe une. Dyja ta? Po, se jo. Jena me i të pasë dhe të shpije, kështë që... Kryeministre? Une. Ti? Jo, une përdu kryeministre. Unë, unë, unë. Me tonë, asë jësë për mundin me rëndë dhe kërëtë. Jemi më sulave me fitu, kështë që... Kështë që... Po dojmë hala, pëse jo? Jemi më sulave me fitu, dhe ta këtë një hala. Me tonë, asë jësë nuk mundin me gjithë gjithë për bashkë, me alëshu një naftë, një naftë. Jo, po së të në së dhja, të se së për dhja. Jo, bre, hajtë se njejtë është. Krye paralementare. Krye ministre e Me të mapet edhe pa qeveri dhe për misave. S'kena që abojmë. Ok, përpëndoj sfida juaj. U kurorë zut, dyja ti kene edhe kurorat në kokë. Mëndë është ta gjurëm u bonë, ma spektaklit. Fjallë qëmë ta e meritoj, se meritoj. Po, ato s'kanë të nalëna. Apo ndini të lundë, da ju. Po, qaj o me rëndësi. Kështu, përgjësi, një eksperiencë e mirë ka qenë për ju. Një eksperiencë e veçantë që jam të e pritë shumë ati, edhe në fund të realizova mendimin e juve që më kini një mu gjithë, ti si të mos që më ki përkra 15 djeqe, Ford Supermodel, ma kjep një vullnet me përparu, edhe tash përpresim. Kaltrina? Njësoj edhe për mua, Labi, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mua. Unë kam qene mësuar kështu me skenën, dhe me thonë, po të kurorzohëm, ka qenë djenja mëj mirë dhe mëj bukur që mund të aket një vajzë. Kështu që ndjejmë shumë mirë. Kur jemi të ka jo eksperienca, që dyjat, unë thashtë edhe në intervjisë, që dyjat e keni përvojen, e keni eksperiencen, duke marë parasysh, Haltrin api shumë e shumë sfiladave, pastaj Artnesa, prej spektaklit Ford Supermodel derit në shumë shumë evente, shumë shumë sfilata derit e këmisi. Keni pas vështërsi, dhe më thonë gjatë provave, di që djelza shpeshere, duhet një falendrim shumë të malë për djelza Aslona, i cila gjatë gjithë kohës kanë që ka qenë, ndërsa, ko paskoj edhe në presion kështë? Pa tjetër, djelza u konë shtytja ma e madhe për neve, e falendorim djelzen shumë, e... Kina pas, nuk u konë vështërsi, po përderi sa kemi dasht, mi arrit atë, me thonë si matë miren, perfekcionin, jemi munu, po djelëza nga ka një mu shumë. Djelëza nga ka përkushtu te, për kështu që i fëndrojmë djelëzës shumë, shumë, shumë. Nuk është djelëza që vesh për juve, po përgjësi, për krejt vajzat. Për gjitha vajzat, se këtu, ashtë mundet me thonë, dikush po që djelëza i kanë dajt gati këtu, për gjitha vajzat kanë qenë njejtë, suja. Unë e di që për mbrapa skenës një numër i vajzave, jo gjitha një numër i vajzave kanë qenë. Edhe me fustana, pa u zhvesh eqë dhe më thonë mi u pritë dhe mi u uru një parmyre. Disa për i vajzave kanë ikë, nuk kanë qenë prezent. Mesajet, komplimentet, në fund, qësh kanë reagimet prej shoqeve, prej kolegeve? Prej kolegeve, se cila ka reagu në atë mënyrën e vetë, Ta shkrejt s'mujt nga, dhe me thonë, me kanë misa, as'mujt nga krejt me hinë dheqe, asën ka atërshe jo, kështu që ato u dashtë mu pajtu me atë fakt, sepse kemi pas një juri profesionale që nga kanë zgjedhë, kështu që
ato duhet me di që ne jemi zgjedhur për juristë profesionale, do të më pajtu ma të fakt, edhe është dosh, dhe me thonë, më na mbështet shumë edhe me orë më na uru, normalisht, po ka pas prej atyne që nuk na kanë uru, kanë mik, bisa s'na kanë këqyrë mo, ose na kanë këqyrë shumë shtrandë. Edhe, ka pas edhe ato që jenë ardhë, në skenjë ndalë, na kanë uru. Po, edhe ato në thonë. Okej, okay, e keni prit me qenë ato vajza në top 10? nuk e di. Po. Nështë ta ka pas edhe prej atyne që s'kan mujtë mi hinë dheqe përshkak se numri ka qeni limitun, po në përgjësi e kanë meritu edhe ato vajza që jenë hinë dheqe përshkak se jenë dokë mirë, kanë e të mirë, qa jo? Top 4 shja? Top 4 shja përshijet. përshijet, top 4 shja. Okej. Po ndalim pak të ajo eksperiencia e ma pashme. Deri tek e sodit. Sfid, sakrific, ndonjëherë unë shpeshare kam thënë ndërskomc, që mundohë murzu, po prapë mund ngrit lartë. Kështë që për juve, keni kogja bagaj, keni kogja karjerë, thuja që sa e sa vite. Përgjithsi, është dashë punë. Po, është dashë punë, si që the edhe ti ma herët, Unë për një me kom eksperiencë, ashtu edhe artë njësa, kështu që ne jemi mësu me skinën, nuk e kemi pas ashtu problem, edhe dje zavile ajo e din, do me thonë që na veç kemi sfilu dhe maheret, jemi mësu krejt, po ajo gjithmonë e lëpke halo ato matë mirën prej neve. Kështu që e falenderoj shumë edhe ato, se është mundu shumë e neve. Na kemi eksperiencë, di me ecë, nuk kemi pas problem, nuk kom pas emocion pse ndoshta kom urdzu ose diçka, se e kom di që së ndodha, jo? Por mirë, emocionet normalisht jenë kon katëshe, ma shumë, përshka këse nuk u di kemi si ato, se ato emocione jenë kon shumë të mira. Për eksperiencën teme ma për para, të më thonë, u konë, ka pas shumë sfida, Ka pas edhe ato momente kërë këmë thonë s'po moj mo, s'po du, po gjithë me një vullnet ashtu, për ma shumë, ma shumë. Erdha këtu edhe pjesë sfidova vetëm, mendoj që ka më konë tash ma mirë. Okej, okay. Dyja të keni moshën. Ndalemi pak tek ju personal, për shkak që pak me shikuj se t'i kam pas mundësi dhe me thonë, mi u shikuj edhe gjatë prezentimit juj, por nanën tjetër nuk kam pas mundësi ndoshta se kur vjen përfundimi edhe kur jeni 20 vajza edhe se cila prezentimin edhe shikus si shikus ndoshta pak a shumë e harojnë ato. Artnesa Krasniqi vjen prej Gjakovës, mosha Artnesës është 21 vjeç. Me studime? Tash po këqyri. Tash s'ki nevoj me këqyri, tash e ki bursën. Tash e kemi bursën. Po, se zakonisht janë mësu dhe më tonë që pastaj, okej, thëmë diçka tjetër. Kështë që pëndalim të prezentimi. Prezentaj e vetën njërën qyshdinë mas meti. Mirë. Atëherë, unë jam Artnesa Krasniqi, 21 vjeqare. Një është 85, pëshoj 50 kg. Këjtëm keshin, thëmë shumë e dhëtë. Kom eksperiencë, e du sfilatën, e du skenën, e du kamerën, e kam pasion edhe. Mendoj që një tartë me bo diçka ma shumë, pse jo, edhe në botë me arrit diçka. Mi përfaqësu Kosovën, une. Okej, okay. Ndalemi tek pjesa e familjes. Po. Motërat në gjanë shumë? Po, e kam një motër edhe... jo, i kam tri në fakt, po një është që më gjanë mu, Besa, aja i 14 vjeqe. E më përngjon shumë edhe shumica më kanë thonë pse ajo nuk u ardhë me konkuru për mes po ti. I këmë thonë po hajtë se ajo ka ku njëherë. Ajo do në dhe ajo me pas pak eksperiencë, kështu që ku ta ka eksperiencën edhe ajo do me konkuru mes univers. Edhe ajo besoj që ka me pas sukses. Në vesin tona është e bukur si ti. I këmë thonë jo, shumë a bukur si jone. Okej, okay, në anën tjetër Vla, familja, krejt këtu, hajde ti. E kom një vla, dhe më thonë, e kom jetëmirin, e përshëndes, ajo është jashtë. Është pak fështirë se është veçaj, na mërë mali shumë për ta, është i martu me ka njusen. E kom motrën e madhe,
që e përshëndes shumë. Ajo është përkrahja jeme pi fillimit, pi 15 vjetë, unë e kur ja kum nisë, e kum pas gjithë përkrahja, kom motrën e vogel, është 8 vjeqe. 8, është 8. Sa ju më shku në shpi, ka thonë, apë ma falë kur oren. Edhe i kum thonë jo, se babi e ka thonë një sanë kur unë e kum konkuru Ford Supermodel që në 2024, ajo vogla kom u zgedhë Miss Universi. Jo Miss Kosova Univers, po Miss Universi. Edhe babi ne kom përkrahje, mamin, familjen teme që i du shumë, i falenderoj gjithë. Arnesa jeton Gjakovë? Po. Unë jetoj në Gjakovë, jetoj me prind, me babin, mamin edhe motrat e mia. Okej, kur jemi tek Gjakova, shkove në Gjakovë? Ma spektaklit. Po. Edhe? Hajde më i shikë. Shkova në Gjakovë, shkova me autobus edhe kur shdrypi në stacion e thiri papin, thash apo vjen me marë, tha jo, thas muj, thas të jam në qytet, tha vich prit se vonona pak. Edhe dola pi autobusit ashtu me valigje, vich kur më kanë dalë. Me të rëndafila, me surpriza, me mami, shoqe, me ngushta, dhërata, me motren, ma kishin bo një torte shumë të bukër, orime, Miss Universi. E më kanë pritë shumë mirë, nuk po ta shumë ko me dalë, dola prom pak me qikat e dajese me motrat, po smujta se keshe lodhne. Edhe po mirë, ma kanë uru, krejt Gjakova janë ashtu po mburën me mu, mu po më vje mirë, është një knasi shumë e veçantë, kur e din që të përkrahin, rrethi jëtë. Mu po më përkrahin njëherë krejt ashtu po më jepin shumë vullnet për mu mundu edhe ma shumë. Ok, ka Kaltrina? Po, Labi, unë jam Kaltrina Neziri. Mirë që merë rasti me tregu që jam prej Lipjanit, se gjatë prezentimit prej emocioneve nuk i di pse, nuk thjesht kom haru me prezentu vendin tim. Unë vinë nga Lipjani, krenohem që vinë nga Lipjani. Jam 23 vjeqare, kështu pesha ime është 60 kg, e gjatë jam 1.77 cm. Unë jetoj në familje 6 antarëshe, prindrit, dy vlazer, motër nuk kam, po e kam gjyshen, cilin e dua shumë. Kështu. Ok, me studimes? Unë kam diplomuar tani ekonomikun. Është ndjenjë shumë e mirë se më rënda një mujet, unë diplomova edhe u kërëzova. Kështu që kërë ka qenë muaj... E kje dhe buzën tash prapë me studiu? Tash më kanë gjerë pak punë, se sa u shlirova, diqysha vëdhen, tash e kryva fakultetin, po mirë, se unë tash po mendoj, unë i kam 5 vjetë bursë, po mendoj 2 vjetë master me kryin një liri, edhe 3 vjetë tjera po mendoj me regjistru gjuhën angleze, pse jo, tash më duhet, edhe mirë, jam shumë e lumë tërë që e mora këtë bursë. Po, si të priti Lipjani? Lipjani më ka pritë shumë mirë, sidomos familja ime, një njësoj si kur Artnesa, kur shkova në shpe ashtu, ishim bledh krejt familja e me gjonë, kështu. Më kam pritë me muzikë, me përqapime, fotografia, sene, shumë shumë mirë më kam pritë, më ka arti për mirë, mas nej, mos lasim për mesajë që ka marë për mes rjetëve sociale, telefonit, mirë shumë kajtë. Okej, një familje e prezentu të vetën dhe të regut që jeni, dhe më thonë, edhe në anën tjetër përgaditëne për garën. Okej, tek Miss Earth duhet punë, duhet angazhim, kogja? Po, duhet. Njëjë si për Artnesën? Unë duhet atash intensivisht me punu me vetën, sepse unë nuk kam shumë ko, dhe më thonë, tek muajin tjetër do të shkoj, do të thaj, dhe më thonë, për në Filipine, ose nuk e di sigur të këmbahet, po... Në Filipine? Po, okej, në Filipine, për përfaqësu Kosovën e mesërët, kështu që do të mundohem gjatë këti muajit punoj shumë e vetën, që ta marë kurorën e mesërët në Kosovë. Shpesem të kurorën. Ato e synoj pa tjetër, kështu që do të mundohem. Me punu sa ma shumë me vetën edhe mi jep maksimumin. Krasim, kaltin atët me pru kurona në Kosovë. E një familjëre tjetin që në Miss Universe gjithmonë jemi komentu, gjithmonë kemi prit edhe nuk kando njëna prej vajzave cira ka qenë pjesë e Miss
Universi që nuk e ka pas sukses dhe nuk është ndalë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shpresojmë, Lab, shpresojmë që çdo vajzë po vjen çdo herë më shumë me sukses sa më të madh. Shpresoj edhe unë të kem suksesin e njëjtë, fatin e njëjtë vajzave. Në farë mënyre, ti, Marigona edhe Diana keni qenë pjesë trija të forcës për modelet. Edhe në anën tjetër Diana edhe top modelit, po ka qenë pjesë e forcës për modelit. Marigona e treta. Artnesa. Artnesa e para. Po thush, a? E sigurt, a? Duhet, Artnesa, duhet. Lab, duna ty, për ty, mas pare që jemi mund non-stop pi e vogel, e m'ki përkra, ta shë do me përkra, sigurisht. Po, atje. Atje. Kaltina e ka fatin zakonisht me Agnesën, me qenë. Po, jam shumë e lumtur që Agnesën e kam në kra, ku do që shkoj. Kështu që ne, me siguri që do të shkojmë, jo me siguri, po do të shkojmë zbashku atje. Për mua është një lecim shumë i madh. Fatin dhe ta ketë edhe Artnesa, për shkak që unë, për pos me e, edhe Artnesa dhe tjetë Miami, si jetë. Po, a, e të jesë dhe marrë dhe në Filipine me mu, jo. Unë e këtë në sigur. Te si ti duhet në gërë në të sigur. Nuk jera vishë në Agnesa, uhu, ka dhe shumë, shumë tjerë, cilë dhe të vinë dhe më thënë edhe të tjenë kra. Po në Filipine e pak sa problem, Agnesa o mësu, problem pak me vizat, me gjitha, kështë që... Ishala, s'ku me pasën e probleme. Ishala, nuk e ki probleme, që e përshkak se edhe koha, ndërshëta është shkurt, ishala nuk e ki probleme në vizat, se e dim që vizat nuk mire në Kosovë, po dhëtë me shku jashtë Kosovës, qofë në Vjenë, qofë diku tjetër, për të duhet edhe të apliku për vizë Filipines. Unë, një farë mënyre, prej secilës prej vajzave, dhe më thonë, pritet shumë qka. Në anën tjetër, unë, kur dash ta pak s'ma ere, që thash, okej, kësena pak ma vonë. Një farë mënyre, ju, nuk është pak këndërshna për një vajzë, edhe për gjitha ato cilat kanë qenë pjesë marësë, se faktikisht shumë kushtët e murë një kurorë, edhe qka mo po shko me përpasu Kosovën. Po, një farë mënyre, është një përgjësi shumë e madhe, po edhe në anën tjetër për më kurorzu me qëtë kuror, nuk është pak kurora, një, e dyta nuk është pak edhe ndështa 5 vjetë me pas një bursë plot ju, top 10 me pas 2 vjetë edhe 20 me pas bursë një vjeqare. Kështë që, ja, është këgja, këgja shumë. Për mënimin tam, Lab, një kuror vlenë mas shumë ti. Gjdo vajzë që e nxohune, e ka është ondre gjdo vajzës më kërërzu misë Kosova, mi pas vendin e përën Kosovë. Kjo nuk është pak, po është shumë. është dëshira e gjdo vajzës, ondre e gjdo vajzës. Gjdo vajzë ka dëshirë mi pas kërërën që e ka mëde. Normalisht kjo është ondër e çdo vajze, qysh kur jemi kënd vogla, ashtu me Barbie, me ato kururat e vogla, e kështu. Për mua është një pasuri shumë e madhe, kurora, është ondër e jamja qysh ma hershme, dhe më thonë. Që e fati bashkë në vitin 2014, me më realizu kjo dëshire kjo ondër, unë përndihë me kuror shumë mirë, shumë dëgjysh elegante, si princesh. 10-10. 10-10. Qa kam ju kujtu 2015? 10-10. Kam e... Normalisht që kam e më kujtu momenti kër u thirë emri jem Kaltrina Neziri me sërtë, normalisht. S'ka me arru jo vetëm vitin 2015, po dheri sa dhesë. 10-10, shumë interesant ka qenë, edhe data. Po, edhe data shumë interesant ka qenë. Data 10-10-it. Edhe shumë interesant. Realizim i ondrave. Edhe i bje 22, po 10, faktikisht 22. Kom këshiro rronë, ku përgjede e top 4 shem. Shumë interesant. Wow, që rastësie. Shumë interesant, se dhe orën e këmë këshirë kërë u përgjede të top 4, që se këshirë që a gjithë shka në minuta, në sekunda, që mësë qështë përshkanë në rrje dhe edhe kësajme ku jemi me kohën. Okej, zakonisht, masa e sa vjetëve, këthehen këngëtare, bohën, modelet, hapën biznese, ju dujat, a keni... Në ajo andër tjetër për pësë?
Unë labi të regova dhe më heret që kom diplomu ekonomikun. Unë mendoj që në tardhmen, e shof vetën ti me në tardhmen si një ekonomiste, dhe më thonë, më pëlqen me punu në bankë. Në bankë? Po, e shof tardhmen ti me si ekonomiste, por pse jo, më më pëlqen edhe arti, shumë pëlqen arti, në përgjithsi. Kisha dashtë më bëhe dhe këngëtare, pse jo, aktore. Ti këshirëm tash? A që zoni me këndu? Më shkam, po s'po du me përvusti. Se e di që po dhe me mështi. Se për këta Gjakove s'po flasë, këjtë kënojnë. Ardes. Pse jo, lav? Më bëhe këngëtare? Jo, këngëtare, jo. Jo, si dijet, më s'fall. Jo, këngëtare, se më nëjë më bo nëjëherë, po se di, pëse jo më... Nëjësan me modë. Që shka në rritë tjera, të dhe në... Organizatore, në shta si Agnesa Vuthaj. Në mujtë mi njekë hopat e Agnesës, pëse jo. Agnesa është shambull për neve. Okej, ju e përfundut fotoshootingun me Fadili. Dje. Po. Qështë ju dukë puna me ta? Se hera e parë ju ka ra që kështu, dhe me thonë, masë... Një falë mire, Kaltina, nuk është që nuk u taku ndështë, o taku me Fadili, një taku ma i erë ndë njëre? Personalisht, jo, nuk më kujtohet, ndështë e kompanë së filata ashtu, po takimi imi parë ka qenë këtu, gjatë provave, së më kujtohet, ndështë e 2-3 ditë para organizimit, spektaklit. Onë njëm tutë shumë, se e di që Fadili e ka një shije shumë interesante, edhe... Normalisht që jam gëzu shumë kur komedzë dhe me thonë nuk kom këshyri drejtë që shënë ato ligjet e ecjes, po e kom këshyri Fadilin, kom dosh me di që shpura gënaj kur të mshe, a pipëlqej ose jo, edhe kur e kom po që e përnime pipëlqej, jam një hala ma me vetë besim, jam një shumë mirë, e kom di që nështë a ka me pas dhe qka për mu, pasi që i pëlqeva ati. Po për photoshooting, si the edhe ti, i ka roat mrena një kohë shumë të shkurt, se onë atë natë dolla dhe me thonë me shoqni, festova pak, dhe nuk kom pas nështë edhe shumë, nuk më kanë shumë e pushushme, 2-3 orë gjëmë krejt, dhe mas nej të njësë mërën herët më nxes, kemi shku në hotel në Merald, atje në Kaprit Fadili, kemi fillu me punu me ta, dhe me Rezarta Galica, kja jo, Grimerja, po, dhe me thonë që me dy, dhe me thonë, u kanë hera e parë që unë e kom punu me ta. Po mu më ka pëlqy jashtë zakonisht shumë, se kër e kom pa fotët, ju më një diqka në ekstra mirë. Asë me shumë e besu, asë zëtë po më bëjë qita, jo më në apushë. Wow, zëtë, edhe pësë si jam e pushushme, po me pas kone e pushushme, qa i shbatë, o zëtë. Veq mirë, shumë mirë. Artesës nuk i ka, nuk është hera e parë, edhe të këporti, dhe me thonë. Po, me Fadilin në këra, mirë, me Fadilin është një knarësime punu. Kër të fotografën, Fadili do këtë vetja gjithë që që po delë mirë. Edhe kër një është mirë me fotografë. Mirë është ku puna me Fadilin bukër o konë. Kështë që e di që na me ndajt edhe dim edhe me orë, me ndajt këto edhe me zxartë, bisedën edhe me thërë në papë. Apo me gazu diqka. Po. Para se më ardhë në emision, se është hira e parë, dhe me thonë që une jam eftu me një emision. Qatë shumë pata trim, dyqyrë sa, thësha o zëtë, në koridori, dhe me thonë kënej, o zëtë, a ka më këthy që kënej ma shpejt, të hek u krejt, veç tash për më pëlqen me nejtë halo ma shumë, për më do kështë shumë dje një mirë, shumë mirë. Oke, ani përrim, që të një përrim? Ani rrim, zë këtë dajë. Ani qka, gjatë këjtë emisionit, 4 orë në e kam emisionit, 4 orë, kush vjen, të preqëm e për përcilim, krejt të lagë, mua abes, për ishë... Porrim, sot. Êshtë kënaqësi me najtë në sheshin e stene, dhe gjatë këtine ditëve, dhe me thonë sa kemi pasë prova, kemi kalu shumë mirë, në kam pritë shumë mirë, gjithë safi e një stenishit, më përgjësi duke fillu edhe prej kamarierave, pse jo, shumë mirë. Kemi kalu, në kam pritë mirë. Një falë mire, tash e kene edhe si shpit dytë, përshka këse piktuja që... Piktu hapat e parë, edhe dejtë fundit që përsojmë, në stop. Pa, pa, pa tjetër. Okej, qëka kene me tonë për fund, prit, me gjuën anglezët, që shkene? Mirë, mirë, tja je mirë. Mirë, edhe në mirë, ja. Mirë jemi, sa me komuniku, dhe me thonë me ato vojzat konkurentit, kur do të shkojmë atje jashtë,
dime, une personalisht po flas, dime komuniku me to, paka shumë, jo paka shumë, po e kuptoj mirë, kam më mundu me përfurcu hala ma shumë, normalisht se as anglezi ose amerikani nuk e din shumë mirë, po do të mundohem që ta mësoj edhe më mirë, shkak se puna e dënë me mësu gjuhën angleze. Edhe unë jam mirë me gjuhën angleze, sa më marrë vesh, mirë më vesh. Ti keni të mirë që nuk e dinë veç anglezën? Po, mendoj që e kam pak përparësi se sa herë që më para me dalë jashtë, ku mujt me komuniku edhe me gjuhën franceze, dhe më thonë edhe gjermanisht, ku mujt non-stop, jo më konë pak ma afer me vajza, me shumicën, me konkurrenci. Allah i le që shqipje një kafe me labin franqesh. Un kafe avec la bi. Okej. Ma mirë, qysh... Di qysh për ti bëllaj ka interesant. Po bre, s'pjallan që ta shabë ka interesant, se ku ti përkthejnë kështu fjallët nuk përshtatën zakonisht. Amo një kafe me labin. E gjermanisht ta përshtatët atë? Po. Ajne kafe mit labi. Ja, ja, good, ja. Bite. Bite. Mirë po dinë. E di që, ani, kam shumë shikus edhe, cilët janë, dhe me thonë, jashtë Kosovës. Po. Dhe, sidomos, diaspora, ku një fanyra ta kanë mundësi edhe duhet, dhe me thonë që së shpejti, kur hapën veç linket e juja, dalin fotot e juja, që ju e një galusë edhe këjë një konkurente zyrtare, qopë për Miss Earth, qopë për Miss Universe, atërë ne nga duhet prej këtu me bu një apel me ju vëtu. Duhet me ju vëtu për shkak që zakonisht është njëra internetit, njëra ma e mirë dhe ma e shpejt, cila vëtohet, një farë mjëre. Edhe ju shohin ku jemi me vota, ku jemi, kështu që është e bukur ajo. Mirë është me na vëtu. Se nësë kena drejt, faktikisht nësë i Kosovë nuk kena drejt, po kanë drejt dhe më thonë prej shteteve tjera për me votu. Sa shqiptarët i kemi jashtë Kosovës, kështu që duhet mobilizu bashk edhe për me votu se cili prej tëre. Okej, diçka për fund, qka keni me thonë? Për fund, veç fa imderit juve që nga keni përkra, e që përna përkrani, fa imderit shumë Agneses, Tjelzes, Fadilit, familjes që nga përkra shumë, rrethit, shoqënis, kejtë. Katrin? Edhe unë, Labi, ju falenderoj juve, më përgjësi Fadil Birishën, Agnes Avuthajnë, ty kështu personalisht falenderoj shumë. Për njëme, je organizator shumë i mirë, shumë i butë, nga ke përkra shumë, po ashtu familjen time falenderoj, jashtë zakone shumë. Nuk është se më kam përkra shumë kër i marë fillim, po tash kër e kam pa rezultatin, dhe me thamë, për më përgrajnë, alo ma shumë dhe, jo, po janë shumë atë knaqën, e kanë kuptu, dhe me thamë që une, me dëvërtit, kom pas kapacitet me ardhe dhe... Oke. Unë, kur jam bashkë me juve këtë, duhet edhe njëherë, një falenderim për Universitetin Iliria, për bursat, për gjithë shka që ka japë, një falenderim tjetër për artën edhe për në ekipin, salonet e tërë, për komplet ekipin, pjesën e... organizimi, dhe më thonë, organizatorve që të pa tjetër duhet përpës djelëzës që kini punu, përpës ekipit, kameramanve cilë kanë qenë Meritoni, Miljotit, cilë kanë qenë prej ditës parë bashkë me juve, pasaj kanë qenë edhe në anën tjetër natën e spektaklit, edhe Meti, edhe Adleja, ku një farë njëre kanë qenë gjatë gjithë kohës dhe koordinimit, por duke më saruar edhe produksionin asha për videot e bukura që kanë sjellë qoftë edhe gjatë provave, gjatë gjithare. Unë edhe njëre për falenderoj për zemërsisht edhe për thëmë për këtuit ju pripë të mbara, po që të fat edhe shpesojmë dhe urojmë që pse jo, mos vini me kurora prej atjet ku do të shkani dhe do të këthejeni këtojnë. Sukseset dyjave. Shumë falemderit shumë. Punoni me vetën, kështu që unë e di, Kaltirin, me fitness, a e me fitness? Po, me fitness kom fillu dhe me thanë qysh në momentin që kom apliku, mas ne edhe duke marë për asysh kritika që mi keni dhonë paka shumë, dhe me thanë, më mirë me fitness, ma shumë dieta asane, unë që atëherë kom fillu edhe do të vazhdoj dhe me thanë... Okej, në Lipjana po në Prishtinë? Po në Lipjana e kom afer. Okej, se po deshte në Prishtinën, unë e kom një propozim, më kështu që e kje edhe trajnerim personal, në fitin,
apo? Qaj edhe deri okay, gjatë këti muje pa tjetër që kanë me të mbikëqyrë dhe më mundu gjithë shka për ty. Se Agnesës... Mune së të më nevoj. Mishë në të duhet kukë të skatë e barë, këtë e mi po. I këmë po, këtë e këtë. Kështë që pa tjetër, unë për falenderoj, me të mira. Falenderoj shumë, Gabi.